Erdha për ta vjel këtë rigonin unë, a për ta mbledhur si t'i thosh. Edhe kemi shumë në këto bletët këtu që po na punojnë edhe po na ardhka shumë gjynah që ta mbledhim tani në këte. Se këto po punojnë. Edhe na duket sikur i lem pa ushqim, po po e mblodhëm po e mblodhëm rigonin tani edhe këto ça do hanë pastaj. Na ardhka pak gjynah. Si punojnë. Kishte shumë bletë, po tani më të shumtat kanë ikur se u tremën. Orën e kemi 2 mbas dite. Dhe nuk e di. Është mirë ta vjelësh rigonin tani. Ta vjelësh prap ta mbledhësh, se nuk ta mbledhësh tani mbas dite. Vonë darka apo mëngjes shpejt. Se nuk po dikam. Po, në të njëjtën kohë se si po më ardhka. Edhe erdha të them të drejtën, erdha erdha me gësherët, erdha me gësherët në dorë, edhe thash do beja kërdin, erdha me atë mendje që do do ta korrja tani. Po se si po më ardhka, ma prishën mendjen këto bletët. Ma prishën mendjen bletët punëtore, edhe do ta le, them se do ta le dhe ta le dhe pak. Ata ta mbledh mas ditja vonë fare ose në aksham. Kur t'ikin bletët atëherë mase ta mbledh.